E kishe parashikuar, në fakt. E, kujtova, në gjithësin e sotëm, një deklarat të nden në këtë studio, kur the në fund të ditës i gjithë kaoset do marri fund vetëm në rrasë do ulen, do flasin dhe do arrin një rrug të mesme. Dryshe është e pa kuptim të politika, është pa sens, kërë që të gjitha rrugët, si thonë asaj shprejtës vjeder të qojë në Romë, të gjitha rrugët qoj tek të qojën të këtë dialogu pa dialog, nuk mund do të, të... gjitha rrugët që në rama, në, në një kuptim, dialogu është ajo që, që je pëzgjidhe dhe rama i dha mundësi dialogu. Unë sot, nga raportimi që, që morëm pak më parë, nga nga gazetari që pëndisht e, po. e procesin, kuptova që Berisha pëndje në rezikun e një trathjet të brëndshme. Mesa me sa po guptoj, pra gjua e tritan shëjot nuk është gjua e tritan shëjot, është gjua e sali berishe, sa jo që, që fletë për vazhdimin e një uh, qëndrimi refraktar në parlament, edhe nëse arjet me këto kërkesa që ka paracitur grupi i deputetve të përfajsuar nga Gazvend Bardi në bisedimet me, me, me socialistët. Fakti që Berisha mban tonus refraktar, mm -hmm. e, druaj se ka nevoj që të mbaj këte linj të ashpër për shkak se Berishës nuk i intereson në fakt të, të futet në, në stabilitet të historia parlamentare. Pra që palët të, të vjoj një jetën parlamentare, ashtu si kurse e, vëndet e, e përëndimit, pra dy ambasador të angazhuar direkt edhe Uh, i ngarkuari me punë i shtetet bashkuarët Amerikës, gjithashtu uh, shkoj vetë takoj uh, kretarën e parlamentit për t'i dhënë drejtim kësaj krize e cila nuk është në interes të stabilitetit dhe vëndit në këto momente. Dhe është Kse përtarë... Se Berisha në dinë rezikun e brëndshëm? Nuk është Berisha d'akord që Bardhi të ullet e të komunikën e qëqin? unë mendoj kështu, që uh, gjithmonë jemi në në abstragim, sepse nuk jemi në, në mundit asë po nuk... të sali Berishës, asë të gazmen bardit. Gazmen Bardhi uh, është politikani më pragmatist, më i qartë, më i kthjellët në këto momente për veprimet që po ndërmerë në raport me interesat e ti politike. është duke përdorur uh, gjitha setet uh, politiket partijës demokratike për t'i vënd uh, edhe pse thot në shërbim të partijës demokratike, në shërbim të qytetarve dhe të opozites, në fakt për i përdor për vjetën e ti. Kam një ide që uh, Bardhi uh, me mënyrë shumë fine, posynon të marë partinë demokratike.